Vetëm këto përgjigje dhe jenë regull, e gram tushe. Ceno. Më dhe kërë. E fam shmja, e shpis, që do... që ka me dal një lagje, me bo fotografi. Që do gëzohet për followersat e saj. Po pa tjetër. Që ka marrë shumë like. Se do të dyshim atë. Që ja ka bo follow. Asë ka problemi. Artistët. Kjo e unë atë. Së shë ishë për me. Ka bo follow. Shive, si atë qanë kohë. E ka të pjesë ishë. Si ishte ajo prezentusja, deda më falj. Shive. Deda. O deda. Si ishte ajo prezentusja, emrin më falj. Grida. Grida. Duma. Duma. Ta ka bo follow Grida Duma. Ja ke bo follow back. Tu ka rejt një qikë mendja. O t'i qa. E glan tushe. Shtu po më përqen. Shumë e sjellshme, kujdeshme, sidomos me vajzën. Që i thoje që... Opa! Që të kisha lënë të murgjesha. O, më bëri follow. Kam klikime. Su viktimizova dhe, papi. Ajo, se më garit. Ka shim trot më vit. O zonë, zonë. O Egla, rrimë rrenë rolë, o Egla. O Egla, vesh rrenë rolën tëndje perfect. Je koherente me gjithë gjithë që ke banë shpje. Se po më doke ti pas këra pishmonë, unë si bi pishmonë, për kur gjërë. Më pëlqen këm gullje jo të emeritonë. Po ti e di që unë jam shumë lufterake, kur kam një gjë që them e mbaj. Nuk i shpëtoj gjërave që, nuk i ndryshoj gjëra që them. Të thash, lufta ime fundit është no share me ca robër që s'kuptojnë që nuk në gjisin. Po ca robër jena krejt? Artificialisht. Ca robër jena krejt, se po fletë në shumës. Nuk në gjisun artificialisht, o meriton. Ca robër jena krejt, se ca jena, nuk jena. O meriton. Veqoj, ndaj. O meriton s'ke? Sa, jena kret, anë o meriton s'ke? O zëmbër a ime ti, o zëmbër. Kalon kone. O cic ishe cic një le o burë gjunof. O më dojë të kjesh do e rëkë. O e glantushe, im, ka që relësja. Vdes, po për këtë gjithë të gënjej, vdes për ka që relat. Kjo është të vërteta. Të të gjërë rokovit. Po mbetë është për njëjta pala që cilëki. Që është në kuptim të mirë fjallës, nuk është ashtu si që me ndonë ti. Grëba e, o, të të muda e, si si ka. I vetëmi gjokër me vetë personalitetë e jeti. Unë jam kapa. Teta Egla, bash tani je përkuquajtur, teta Egla. Tani duhet të respektohesh për kujdesin që e ki ndaj Franceskës, tani nuk do të ndajli teta Eglantushe. Teta Eglantushe. Teta Eglantushe. Tetush. Tete, kujdes, po prejrë se s'kella gota kur, sot po lanë dhe gota, për me largu tensionin. E kuptoj që është një mënyrë, relax, relaxi për ty.
Po ke harru xhefet. Oh, e ka dushe. E ke harru stilin e xhefet. E ke harru stilin. Ka shpla maica. Opa, kthe, kthe peshko. Sa bujën, se më sa bujën. Kthe peshko. Si, kupton, në myllin e sapre. Si, jo, e ka dushe. Pa, jo, e ka. Jo, e ka se jena në fund. Jam shumë kurioz në jesë, se si do e organizojnë dhe gjithë madhe në atinë e gjërim, atë që ligin, si do respektohet për cili. Mos të andi, Negla. Mos të dit. Mos të andi, Negla, se emrin e tret. Zemra, vetëm këtë mund të japë. Mund të amarës, të të rejshës, dhe të ngrejshës. O, lejtë të gjithë të fëminore, o, Egla. Kapu. O, Egla. Pun kape. O, Egla. Sputova. Mos më nëse të regova kur duhet bërë gjesët fëminore, kur duhet të regova shepjekur, e matur, zonjë, durimtare, vigilinë. Gjitha e kanë vendin e vetë. Alë, alë, këtë një, alë, alë, nuk i një. Gjesët fëminore me mu. Qa të bojnë, Daniel? Se jena drejt plakjes. O, Egla. Nuk je 17, je 27. Alë, alë, këtë një, alë, alë, nuk i një, alë. Këtë rritë mendja në moshën 27 vjeqare. Po, më shritur shumë, meriton. Më është rritur shumë mendja, në moshën 27 vjeçare. Rrofshin 27 vjeçaret, meriton. Po mos e kthe more në elektorat. A kupton apo jo? Rrofshin 27 vjeçare. Po mos e kthe në elektorat, lej 27 vjeçare. Ka 27 vjeçar më të rinj se sa ty, ta dish. Çka janë? Më të rinj se sa ty. Njërin e ke përpara. Jon zonja. Njërin prej tyre e ke përpara. Jon zonja. Levdo, levdo vetën, levdo vetën. Ty të është vjetëruar truri. Levdo vetën, po le elektoratin, o Eglantina, o teta Egla, le elektoratin, o teta Eglantushe. Meriton. Mos bë thirje, tash ndaj 27 vjeqare, se thirjen për gratë e ke bo. Tash pe bëm për 27 vjeqare. Le, o Egla, elektoratin, le atë stil, se ndalohet. Për viktim. Thank you.